Hát Hát én... Kto? Te inga zemranga, gjoksi. Mirsa e nga koka. I shoqen e ndi. Në cfar gjendje janë? Po, gëgja e rëndi të i shoqen. Po, këta janë kusurin të parë me njëri tjetëri? Po, po, po. Cfar janë? Kusurin të parë. Dhe me thënë, kjo gruaj që këtu e ka nip, djelë për motrat. Po, pse ka ndodhë në gjarja qërë, thuet? Janë problematikë? Si të dhe minis dhe zoja, jema i ka vdekur ati djelit. Si një në qatë, problematikë apo njërës të qekë? E, po, tashi, ku e dhimin edhe ati se mas? Aj, sa dini ju në qatë? Dhime që i shikojmë kësho mire, në flasim, në bëjë, nësë kemi në një problem qartë përë. Êshtë era parë që ka ndodhur kjo? Po, po, po. Era e parë. Era e parë. Ju në njini? Êshtë jema. Êshtë jema e djalit që është plagosur. Po, jema e djalit. Po, djalit se ka emri? Ju e njini? Beni. Djalit se, Beni. Po, dini që arsyen ose me kërzën? Nuk e dime. Si është parashitur djali në lagje, ka qenë djali urt, i shet apo? Djali urt ka qenë. Pse çka bën me dha të tjerë nuk e di. Si quhet djali? Ky që i ka gabitur. Liri. Njihen me njëri tjetrin këta? Janë kushin të parë. Sa vjet? Në nën motra. Sa vjet janë? Po, në 20 vjet, aty në 20. Janë kushërin të parë pra. Ishin në shkollë, punonin? Po jo, me qarë shkollë. Janë problematikë? E po jo.